Rezistenca e blera nga vetë prindrit vjojnë të jenë një alternativë për të ngrohur në shkollat e Tiranës. Rrjeti elektrik shpesh nuk i favorizon. Por këto ditë me temperaturat e ulta, drejtuesit e shkollave e kanë gjetur një zgjidhje. ABC News ishte tek Pjetër Budi, ku për shkak të rekonstruksionit të shkollës së tyre, po zhvillojnë mësime edhe nxënësit e Dora Distrias. Dhe mundohemi që të bëjmë një organizim brenda ditës, duke lënë me orar katin e parë, meqense janë të sistemit fillor, nuk ja ulim automatin. Katin e dytë dhe tretë bëjmë me një reduktim orësh, një orë një klasë, kështu, një kat, një orë një kat tjetër. Me qëllim që duke pasur parasysh që edhe sistemi elektrik është i dobët, të mundohemi që ta kemi për sa kohë jemi këtu. Ndoshta në një moment tjetër, në planifikimi i buxhetit të bashkisë që është bërë për sistemin e ngrohtës për kaldaje apo dhe problematika të tjera që ka shkolla, themi se do të realizohet. Në ato shkolla ku ngroja realizohet përmes kaldajave, nxënësit na tregojnë. Këto ditë keni pas ftohtë? Jo, nuk ka qenë ftohtë, klasa ka qenë shumë e ngrohtë. Kemi me tre rreshtë. Rreshta edhe nga të rreshtë rreshti mesit edhe unë nuk mund të ngrohem. Të ndodh shpesh që ta mbash xhupën veshur? Po. Mundoh, po. Shpesher. Ne jemi larg kaloriferëve dhe kemi ftohtë. Rreshti nga muri, kam pas pak ftohtë edhe nga rreshti mesit. Tani më ka kaluar mësuesja te rreshti nga dritarja që janë kaloriferat dhe nuk kam më aq shumë ftohtë. Se kaloriferët rrinë ndonjëherë ndezur, po nuk jemi të gjithë afër kaloriferit që të ngrohemi të gjithë. Ndërsa në kryeqytet panorama është e tillë, në rrethe shumë nxënës nuk kanë zhvilluar mësim. Sipas Ministrisë së Arsimit, rreshjet e borës dhe temperaturat e ulta kanë detyruar drejtoritë arsimore rajonale të pezullojnë mësimin në rreth 500 shkolla të vendit. Orët e humbura, nxënësit do t'i zëvendësojnë gjatë javës, pas orarit të planifikuar ose ditëve të shtuna, por ky është një vendim që do të merret nga drejtoritë arsimore rajonale me përmirësimin e kushteve të motit.